mëti më dëgjë si këmë ditë. Mazite, për shumë, kujtohet, e më shkunë zyrë në kryminisit, e më ullë kemi pika e kafe, edhe... A konë kërë që... Në është të qëtë atë mëjtë, kemi njësë me po që ka ndodhë dje, kemi njësë me kuptu që ka ndodhë. Tek me të atë mëjtë. Se në kanë bashku edhe shumë kolegë ministra, Bac Jakub, kemi pika i kafe, edhe kemi njësë edhe herë me rikëthy krejt atë rakë. Pra ardhë. Shalë kena bisedu që shka fillu në rëmbuje, që shë njësë me shumë në rëmbuje. Në dhe të nëmen. Atërë në kanë lëmë me ka tre fishek malë. Djemë të ri. Vendimi për me shumë në rëmbuje. Do që ka qenë jetik për kumbin të. Vizionar. Pa posin këtu informacioni që kemi sëtë. Në malë, në bjeshë. Me armë në kratë. Po shkanë një konferencë që nuk e di që është delë. Gjësë qështë jo pavarësi për Rambuje. Po edhe në qëto rëthana. Dukë qenë ushtarë. Me betim që e dini. E shumë të këshin bra. Për liri, për pavarësi, për bashkim. Dhe ju shkanë një në Rambuje. E dini sigur që se në fitojnë ato për që ka bashkanë në Rambuje. Mësë me shku, ta shpetim që a kishë ndodhë. Pa atërë pëndimi kërë a marë, kemi thë pjavëm një shansë Kosovës. Ne nuk im drejtë mësë mjallon këtë shansë vendit tonë. Kush jemi na mësë mjallon këtë shansë vendit? Arsi që kjo ka motivi? Kush jemi ne, nëse nuk javëm një shansë vendit tonë, me shku atje me unë, me bisu për naftëvën. Dhe s'kem që ka e fregojmë i tavolinës. Se akon kje biseta, me shku mësë me shku. Edhe ato e këna biseduat ditë me 18. Ato tema, edhe erdhë këtu. Erdhë ku erdhë. Në dhe tonë, një pjesë aty në ishëm protagonista se nxarjev. Të aty në nxarjev. Pra ndaj edhe... Edhe po thamë, më ka du që jam në... Edhe ajri o ndryshe. Edhe jëm një ndryshe. Edhe këna vrapu sa ma shpejt ato stema tona me i bo. Që tash po dalë të flamurë. Ma desha me po ma shpejt stemen. Republika of Kosova. Republika Kosovës, me stejme të... Në për ministrinë, për institucionë. Në rusët është e bëbajat ato të unmikot, ato flamurat të unmikot. Shmejt me në rruf, dokumentacioni, shkresat. Flamurat, si cilë vrapeshën me posin flamurat në zyre, në këshën shëna një ditë për parajtë pëse një flamurat. Ata një vrapeshën si cilë me posin zyre. Në duke nëse s'ka bëj për ministrë, në jam me kashëllur ose me qanë viziti me njëherë. Basë shpozës pavarësisë, kam qenë vizitën e parë jashtë. Në Turqi. Për para, kërë shkëshë atje, aja në qëtë që në të flamurin në miku, të herë se qëtë që në gjë heqë, që atë të një, su këmë e konë një organizatë jo qeveritare. Nuk arroj kërë, kërë jëmë shku në Stambol, ishë ndikon 92 ministrat të transportit, të 92 vendet, aziatike dhe evropiane. Ishte ideja aja rruga e qumështë, rruga e mendafështë, rrugën e mendafështë. Edhe, atër ministri i Turqisë, tani ka qenë kryetari i parlamentit dhe kryeministri tash më sa duket o këshilltari i presidentit Erdogan. Me plan e kesh përgatit tavolinën e qendër. Unë ofër ti ullë tavolinën, ministri jashtë të mirësisë, nuk e arres, ministri jashtë të mirësisë. Dhe me kishë bo ministri në jashtëm të Egjiptit nësë s'ga bëj, edhe kishë mërë ministri në jashtëm të Indisë, vendët që s'na ka njoftë. Edhe unë e në tavolinë, ishëm në vëndonë 90 ministra në tavolinë, unë e apër ti. Edhe aj, ty më ka përdore, ty më prezentu, dhe ministra tjetë në. Edhe të e boni, e kishë mos, adin me shumë dashamirësi e emocion. Edhe në të, si që në shëta kini ndëgjuar, Kosovë është pëllë shtetë, para 2 muajve, është republikëve, është ministri. A kini një orë, presë me njoftë. Arë një shteti bukur, mirë është me shku me vizitu një varë disa varjit. Më thënë, një lejë prezentimi ato dy ditë, se cilë minister, po duke i farinderuar një koqirit, i cilë i bënde një lejë lobingu, e që besë ju dini ata kanë bënë një punë të madhe në lobingu, në aty ku kanë pasë ndikim. Që më kujtuat të kja pjesë, sepse është e para.
Nga kërëm shkuve dhe kom pa Republika of Kosova dhe flamurin e Kosovës, që atë dhe njështë të manë. Së shme e citi numri i popotësia, vendi, së i fëqishë, po jeve sovran